Një 22 vjeçar nga Shkodra është kapur nga policia pasi nga kontrolli fizik i u gjet një sasi e vogël lëndë narkotike kanabis sativa, e cila u sekuestrua në cilësinë e provës materiale. Specialistët për hetimin e narkotikëve të Drejtorisë Vendore të Policisë Shkodër referuan materialet në prokurori ku nisi procedimi në gjendje të lirë ndaj tij. Ndërkohë, specialistët për hetimin e krimeve të Komisariatit të Policisë Shkodër referuan gjithashtu materialet në prokurori ku nisi procedimi në gjendje të lirë për një 50 vjeçar banues në Shkodër, pasi ka ushtruar dhunë ndaj bashkëshortës së tij. Gjithashtu, specialistët për hetimin e krimeve të Komisariatit të Policisë Shkodër referuan materialet në prokurori ku nisi procedimi në gjendje të lirë për një shtetase me banim në Velipoj, pasi nga kontrollet dhe verifikimet e kryera në bashkëpunim me shërbimet e OSHE-s, u konstatua se kishte ndërhyrje në matësinë e energjisë elektrike në banesën e saj. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Shkodër për veprime të mëtejshme.